Pas Prishtinës dhe Hagës, ndalesa e protestave në mbështetje të krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës është Tirana. Në zemër të vendit, sheshi Skënderbej pritet të mbledh mijëra qytetar në 17 tetor. Kreu i organizatës veteranëve të luftës Hysni Gucati bëri thirrje për pjesëmarrje masive, si një mesazh i fortë kundër drejtësisë ndërkombëtare në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, që sipas tyre nuk është e tillë. Ne jemi shqiptarë dhe ne na bashkon një gjuhë, një flamur, ai flamur është flamuri i Gjergj Kastriut i Skënderbejut. Unë në sheshin e Skënderbejut me 17 tetor në ora 17 të bashkohemi që së bashku dhe të protestojmë kundër padrejtësisë e cila më bëhet në Hagë. Veteranët e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës nuk e kanë harruar mbështetjen e Tiranës zyrtare. Ata shprehen mirënjohës për qëndrimin publik të shefit qeverisë Edi Rama. Tirana dhe Shqipëria ka qenë mbështetësi më i madh i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ushtria shqiptare e Kosovës, unë e di që ju e dini, gjenezën e ka më në Shqipëri, më në këtë vend ku jemi sot në Tiranë. Dhe kjo është arsyeja pse ne kemi vendosur ta mbajmë një protestë paqësore në Tiranë dhe ne e dimë që kemi mbështetjen e madhe nga gjitha institucionet e shtetit shqiptar. Në Tiranë, prej ditësh janë vendosur postera të mëdhenj me portretin e Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit me moton Liri për çlirimtarët. Krerët e UÇK ndodhen në paraburgim prej 5 vitesh, ndërsa protestat në mbështetje të tyre vini një moment delikat procesit gjyqësor, një proces drejtësia e të cilit është e paragjykuar nga disa fakte që kompromentojnë rolin e prokurorëve, por edhe në një moment vështirë për Kosovën, që tashmë e ka të pezulluar dialogun e saj strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.